Ora shënon 7 të mëngjesit kur fëmijët dhe punëtorët veç më kanë dalë për të pritur autobusin me numër 19. Ata janë të detyruar që të kalojnë rrugë të gjatë për të marrë autobus, pasi që kjo linja autobusit është ndërprerë për shkak të ndërtimit të rrugës. Drita Isini është detyruar që çdo mëngjes të shkojë me kilometra për në punë. Po ashtu edhe kur kthena prej punës, duhet më nalë të posta e qajirit, se kënina më nuk kalojnë. Për para kaloj ke se që 2 muj rruga karshi ambulantës është duke regullu. Më vështire kam fëmijet të cilet janë në shkollë dhe duhet të kalojnë rrugë me kilometra për të arritur deri në stacionin e pastaj për në shkollë. Drejtori ndërmarjes së qarkullimit publik nuk jep detaje se përse nuk funksionon kjo linja autobusëve. Ndërkaq kryetari i ri i qytetit të Shkupit Petri Shilegov ka paralajmëruar largimin e tij dhe emërimin e drejtorit të ri për këtë ndërmarje. Faza se tjera, po se faza. Dozvolite mi da vidam robotit ljudje dve po në iskočen sa celosan projekt. Sve što mi je stavio direktor, očekujem da najde robotit u smenu. Kryetari i qytetit Shilegov tha se duhet të rregullohen disa linja për transportin publik, por se duhet kohë për të përpiluar projektin. Përderisa përpilohet projekti, qytetarët janë të detyruar të ecin me kilometra me arsyetimin e vetëm se po rikonstruohet rruga, ndërkohë që makinat private lëvizin lishëm në të njëjtën rrugë.